Ushtrimi i artit të rrugës në liri absolute shihet si vetmja mundësi për të siguruar të ardhura financiare për artistë shumë të qytetit bregdetar. Në mungesë të ardhurave për të përballuar financiarisht ambientin e një studioje, prej kohë shëtitoria Taulantia është ndërruar në një atelier për këta artist. Një prej tyre është dhe skulptori Novru Selimi, i cili ka mbaruar liceun artistik Jordan Misja dhe është autori një sër veprash artistike, si dhe fituesi disa çmimeve. Që prej largimit të tij nga profesioni mësuesit si pasoj reformave, Selimi është rikthyer skicimeve të portreteve të ndryshme, si e vetmja mundësi për të siguruar të ardhurat financiare. Rruga nuk është vendi më komod për të punuar një artist, por ai sakrifikon. Selimi më së shumti skicon portrete, pasi ato i sjellin më shumë të ardhura për të jetuar, ndërsa shtetasit nga Kosova dhe të huajt janë klientët e tij më besnik. Motivi im këtu është që unë dal për të punuar diçka për të fituar një kompensim të vogël, domethënë ditor, pak a shumë. Por këtu njerëzit artin vërtet e duan, por vetë duke qenë dhe njerëzit pa lek, pa punë, edhe sikur shikoj një qik, jo me sy të mirë artistin. E kupton, më shumë shikoj turista të huaj, kosovar ose në njeri që vjen, mund të bëj një skicë. Ka shumë edhe preferenca, edhe që bëjnë fëmijët e tyre, dhe ja për shembull kanë bërë një portret, ajo vajza, ajo prindërishte në Itali dhe thondet ma bëj vajzën. Nuk them që nuk kam fituar diçka, por gjithmonë shpenzimet ditore. Një skicë shkon 15 deri 20 minuta. Të braktisur nga shteti për këtë artist, mundësia e vetme për të siguruar të ardhura është shitja e artit të tyre në rrugë. Guximi dhe kurajo që më dhanë ato miqtë e mi të artit, unë arrita që të dalë dhe po punoj, do më thanë këtu në natyrë, diçka. Tani ju falenderoj dhe ju si televizion që shkoni pranë artistit dhe i trokisni zemrën artistit të coptuar. I bëj thirrje të gjithë biznesmenëve që të paktën të shikojnë çik artistat. Edhe shteti është e mira që të shikojnë artistat. Për Selimin, ashtu sikurse edhe për shumë artistë të tjerë, profesioni nuk është vetëm një pasion, por dhe një mënyrë për të siguruar të ardhurat financiare. Mungesa e vëmendjes ndër vite nga shteti ka bërë që pjesa më e madhe e tyre të zhvillojnë aktivitetin në rrugë, shëtitore apo dhe në trotuare.